Shumë të apokada në mes luftës o Izraelit dhe Hamasit, është presidenti Amerikan Joe Biden që po e konsideron të marrë një udhtim në Izrael gjatë kësa jave. Zyrtari Amerikan ka njoftuar se planifikime është duke u zhvilluar dhe po shikohet edhe terreni në Izrael. E pikrish në këtë vend, këtë javë pritet të shkoj edhe kancelari Gjermanis Olaf Scholz, dërsa kryeministri kanadez Justin Trudeau ka bërë thirrje për hapjen e një korridori humanitar në Gaza. Ai tha se nevojitet ndihmë urgjente për të trajtuar një situatë gjithnjë më të rëndë në eklavën e rrethuar me 2.3 milion banor. Kanadaja mbështet të drejtin Izraelit për të mbrojtur veten, por madje edhe luftrat kanë rregulla, ka thënë Trudeau. Tani i kthehemi një herë